Babgjyshi jem, babgjyshi Hashim Thaçit janë këtu. Të dy talltijat brezi kanë pas rahmet shpirtin. Po, si Shukri Koceri. A ky babgjysh të Albinit s'ka as babë të Albinit, se baba i Albinit ka punu në UNMIK. Unë një dy muj kum hec me ta, i rëzajshmi xhipat e UNMIK-ës, baba i tij në UNMIK tu punu. Qi si dallaverxhi Albini. Po. Dallaveret madhe ka po, ka bo Albini që ja ja prishi kumarin PDK-s me Serbi, ja prishi pazarin e presidentin. E po thotë Trepçës, a? Ja ka prish pazarin a? Trepçën. Po a? Vučići i kish dhonë 1 miliard e 600 milion. Media serbe po thojnë, ata për sa po rrehen për ditë në parlament. Edhe Sadrik, Për me rrëzu Albinin. Po tash edhe njëherë. Opozita rrëzoi Albinin tash. Jo, jo. Po, po. Opozita s'ko faj. A e di kur thej ke PD klysha, LD klysha, A klysha. E tash ti, hajde jepni votat. Mirë e ka bo opozita. E, jo që keni thonë, e jo që keni thonë. Ky ka shi dy gra për që vetin aty. Kër, kër ka dhe ma rrëkë dhe që tonë. A PD kuqa, PD kuqa pas ka dhimë që ka thonë, he, o te. PD kuqa që ka thonë Vetëvendosja, të ka dhimë, Rexhep Selimi është i Vetëvendosjes. Unë jam lut katrit, inshallah, Allah lutna sot, dhe gjithë lutna, inshallah lirohen se janë pa fajshëm, të katrit. E këta vend, këta bojnë lutje, këta mashtrus, me Albin Kurtin bojnë lutje, u dënofshin. Ja, unë kam thonë inshallah jo, ja, unë kam thonë inshallah jo. Shukria, ja pas ka si zoti menën, po dhe inshallah s'dënohen, ne e konë këtë LDK, tash u kthyn Vetëvendosje, po. Tash po thot, inshallah s'dënohen, një ditë ka me thonë malesha kuku për mu që i kum lajnë Vetëvendosje te tash. Që ky ka me ropi. Besën po të japi. Siguron, se unë dy muaj ditë me hisë. Besën po të japi, nëse del një më i mirë, më i meç, më dhe se Albini, ka me votu. Këtu unë jam me po një s'ka më dhetar, më patriot, më dhetar se Albini. Me tesha unë të. Ua ka dalë se pe po kresni burë, se do burë. Ha? Valla e deri më rre sot të shkeni nis. Po, valla unë po them, hey, veç është Veç është e, e kam shok se pa rresë e kisha lënë. A më në shapo ti ma i vjetër je? O, i kam një dy ditë me për qëta. O, për të e kam qetë pikën e keqe, s'guxo ky me më kthy dorë. Jo, a? He, me të vërtet, ai, Ja, pikë keqe Ademi jo. atëherë në qetë studio Po, ku ka pasur, pa rrende ti budall. Kur far pikë e keqe të Unë e kam, e kam edhe një surprizë sonte interesante, ja ku ftu edhe një këngëtare, është për me ja bo shyret, Edhe u menova me ja vlo surprizë, po ju e po, të më diktu se jeni dreqën. Edhe të leq jeni po edhe jeni të meqëm. A e ftojmë sonte është një këngëtare interesante me ngu një kongë, a ban? Qysh? Një këngëtare ja kum thirrë me knu një kongë. Këngëtar? Po, këngëtare. Po, po, pse jo? Hajde e ftojmë me neve sonte Linda Morina, e ftojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Çka kemi thon bazë shuk se tu ka idhun që pja kënë Hashimi. A ki dy fjalë më ja thon bazë shuk? Mos u shet. Mos u shet. Ha? A ki me thonë diçka? Që kjo shuka? Po, baza shuka që kjo, po. Baza shuka, afro. Kjo rani me llushë të Kjo më, jo më. Afro, po afro se jemi qenë dy fjalë ku më t'i thonë. A mund të më afro? Kush më bi thonë? Çfarë? Linda po do më thonë diçka. Çka ka me më thonë? Bre? Afro, afro pa. Linda, çka ki me thonë shpa se shuk? A pja kënë në Albinin sonte? Këta të vetëvendosjes tuten, i din sherët e veta i ikën zo ma largë. Po, a? Se di vetën që Fol ma fort, fol ma fort. Apo një njerë? Jo, nuk një.